Së shpejti hapësirat e brendshme të gastronomisë do të jenë të qasshme për qytetarët, por vetëm ata të vaksinuarit. Të tjerët, po ashtu do të mund të futen brenda, por vetëm nëse posedojnë testin PCR apo test serologjik negativ. Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia mori pjesë në takimin e Komisionit për Shëndetësi, në të cilën foli rreth masave të reja që mund të hyjnë në fuqi nga 27 shtatori. Tani me shifrat edhe numrat e vaksinimit të qytetarëve tanë, besoj që një masë e tillë më nuk është penguese as për sektorin e gastronomisë. Por dalim nga gastronomia, ndryshime nuk pritet të ketë në arsim. Si pas ministrit Vitia, procesi mësimor nuk do të filloj deri në një vendim tjetër, që do të marrë Instituti i Shëndetësisë Publike. Vitia mes tjera shpërmendi mundësinë e vaksinimit të të rinjeve nga mosha 12 vjeçare. Rekomandimet nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik kanë qenë që shkollat duhet të priten edhe kjo të vazhdohet. Gjatë raportimit, ministri Vitia nuk kaloi pa marrë kritika nga paraardhësit i Armen Zemaj. Ky fundit e akuzoi për mos menaxhim të situatës me koronavirus. Po analiza, apo prapsët ishit kontradiktor mes ju edhe institutit, dhe çka ndodhi? Humbe në jetën qytetar 33-a, u infektuan më shumë se 48.000 persona për një periudhë të shkurtër. Në këtë mbledhje, Vitia po ashtu njoftoi se deri në fund të këtij viti do të arrijnë edhe 500.000 doza të vaksinës anti-Covid, duke u shprehur i bindur se deri në fund të vitit pritet të vaksinohen 70% e popullatës.